Bonjour, Vichu. On pose là. Pose-moi là. Mi sembra mira, hizo sonar. No. Mira, mi chifre grón es grosso. Po, po. Ui, pa, shku gjam për pjek. Shumë kje. Jo, po se lëndon njëzit jashtë. Një kërë nga dhe më kuqë dhe shqitë. Për qasë me shu pra, pjatë e lartë Vlora. Në më bëjke e kam të kemi një Zvicër, asë të ke biznesmen. Së këna pruna më safirë të me fletë. O të me punua, o të me bu mua be, një onë duhet. Një bërë vetë këndisht, pra, jesët. Fë jo vla mirës, mësë mëndaj nga të smu mësafire, të s'na vinë më mësafire këtë. Shpun ka mund e mirë. Shpje me u kërnoj që robi kështu si Vlora s'kom përne.